Gjyqtarët, ku kandidatët e votimeve të shfuqizuara me dekret presidentit të Republikës, do të paraqiten për të marrë mandatin e palishëm, kanë dy mënyra për të mbrojtur shtetin e së drejtës nga sundimi mafioz i një personit vetëm. Të mos japin mandatet duke vërtetuar pavlefshmërin e 30 qeshorit, ose të pezullojnë gjykimet për shkak se çështja nuk mund të zgjidhet përpara se gjykata kushtetuese të vendos për dekretet e presidentit të Republikës. Sa kohë gjykata kushtetuese nuk është shprehur, dekretet e presidentit të Republikës janë në fuqi dhe janë të detyrueshme për zbatim nga çdo gjykatë në territorin e Republikës Shqipërisë. Kushdo që pohon të kundërtën, nxit anarkin, nxit vetgjysin, nxit anormalitetin në Shqipëri.